Shikostanderuar, assalamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuhu, mirëmbrëma dhe përshëndetje për të gjithë ju që tashmë po prisni që të startojë emisioni Rruga e Ndriçuar me profesor doktor Shevçet Krasniqin. Si zakonisht, nga ora 21 gjinore 22 jemi drejt për së drejti, njëkohësisht të hapur për të gjithë ju që dëshironi të jeni pjesë e këtij emisioni përmes linjës telefonike, njëkohësisht edhe me SMS. Assalamu alaikum, mirë se erdhe. Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, mirë se u gjej. Atëherë, nëse kemi telefonat, regjia po inkadrojmë njëherë, nëse jo po kalojmë të pyetja parë me SMS, ku thotë selam aleikum. Kemi telefonat apo s'kemi? Atëherë po presim që të inkadrojë telefonata. Po, selam aleikum. Aleikum salam. Allahu inni muhtiara bih. Amin. I kam dy pyetje për Hoxhën e nderuar. Urdhon e? Në pikat shkurta vëj surët, e shkurta vëj më maron për gjezjen, vëj taj hazija i Luzonit jam, taj që po më kritikan, ma shumë ti. Po? E kështu, qka është puna e shpyne njerëzve tërën, avretarëve tërën, përbeqarëve tërën, që janë të shkue me të mave në depë, veti. Tu kësha lutë me bo një apel moskesh, tu kësha lutë me bo apel të njerëzimi, sa hinën gjëna për mendimin tim, kribuar pak për këtë vend, për këtë vend edhe për qasje fetare, e jo me shkuën deti e më qëmend, në një, në dy. Po? A do të nga falet, a do të nga falet gjënohi, nëse e bojnë me vedijet që shkojnë dhej për deti më zbëllurë. Më zbëllurë? A dhe herë pëtja dytë, a do të nga falet gjënohi nëse? Gjëna i marë, ara do të ma folë Allahi, neve nëse shkojnë me bukë do vefa shumë të shkija. Qasë. Falemderit, natën e mirë, një përshëndesim. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah, wa salatu wa salam, ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa manu ala. Falemderim Allahu në madhruar dhe i qëjmë selam pejgamberit të bekuar, sallallahu alihi wa sallam. E familjes e ti, e shokve të ti dhe të gjithë besimtarëve dhe besimtarëve dërësa të kësaj dite dhe ata që vinë pas në gjderi kiamet. Pastaj, brengat të cilin e ka vëllau i ndëruar, është shumë e vend, duhet të ketë gjithë besimtarë dhe besimtare. Sa herë kemi potencuar ne dhe hëgjelar të tjirë, dhe s'mund të thonë ndryshe, vesh nëse se thonë hakon e jamajnë qëtremtës, e zotë më se dhashtë të gjëllartë një jamajnë qëtremtës. Sa asere kemi potencuar se deti si deti është për njerës, pra është për mëslimon. Por mënyra se si shfrytëzohet detin sezonin verorë, është prej, e bëje që bënë vetëm haram, por është prej harameve më të mëdha që mund t'i bëjë njeriu. Shkurja në deti, e gjveshja grave dhe motrave dhe nanave tona, pa thëmë nanave sepse dhe grave në pleçni. Gjveshja tyre në atë mënyrë dhe në atë shkallë sa që nuk mund të dalin para djemve ty në shtepet në qatë formë. Nuk mund të del para prinderve të saj. E lërëm e para njerëzve, e që djenë marrë dhe me shpresë se gjvishen dhe qka ju mbesin vesh nga teshat, është aqë gjëna hi madhë, sa që veç Allahu me rahmetin e vetë është durimtar, sabur, sabur, pe emrave të Allahot është sabur, sabërli, durimtar. Me kanë këtë motrat tona me ditë, pa edhe borat e tyre, dhe këta vlëzërët tanë.
se çfarë gjunahi bojnë me shkue ndetë dhe më gjvesh deri në atë mas, zhakë me kanë njëri prej këtuhit, e deri ndetë nuk shëmë pranu me shku. Por, kjo I ndëruar është prej belave, sprova, të këti zaman, është prej shenjeve të kiametit, ku pejgamberi Zotit, sallallahu aleyhi wasallam, ka thanë, dy lloje njerëzish, nga banorët e gjehnemit, njerëz që janë pe gjehnemlive, nuk I kanë parë ende, nisaun, kasijatun, ariyatun, gra të veshura e të gjveshura. Të veshura e të gjveshura. Pra, mi thonë vesh, nuk janë vesh. Mi thonë desh, krejt desh nuk janë. Banor të gjehnemet, kështu pat pejgamberi alaihi salatu wa salam, anë pse hadithi përfshin edhe shumë më pak se sa aq. Hadithi përfshin të gjitha të motra dhe gratë të cilat veshin tesha të dejdukshme, edhe nëse kanë deri të zogi dorës, të kshuplaka dorës. Çdo femër e cila vesh teshen e të dejdukshme, edhe del para mashkëve të huj futet në këtë hadith. Kasijatun, ariatun, të veshura, të zhveshura. Të veshura sepse në realitet ato kanë vesh, por de facto të zhveshura sepse tesha nuk I mbëllën kur gjën nga trupi tyre, nga sen të I dukshme. Dhe loj, dytë, ata njerës të cilët në trupat e tyre bajnë sikur se bishtat të lëbëve, dhe me të rrëhi njerës ka për qëllim policin. Ka për qëllim policin, sa tërës ka pas policin. Pra pejgamberi ka paralajmëruar. Dhe kjo është për mrekullive të ti, alihi salatu selam, se çka do të ndodhë të ardhme. E ndërto, do të përhapën shumë policia, të cilët të shërëzim për shtetin e tyre, dhe të t'ju bëjnë zëllup njerëzve. Për ata profesioni policisë është shumë ndishëm. Sa është I mirë, nëse përdoret për si mirë, nga se erun ligje, në erun rrenë, në erun gjakë, në erun dirë, në erun pasërin, në erun rrenë, në fjalë, e sigurinë, në shëqëri. Nënën të tërë mund përdoret për dëmë, përdoret për përmi torturu njerëzit. Ne nuk përkofizim një vend, përflasim si definicion, si përkofizim I policit, natyresht. Ta shë varet për jo hecave të tyre, prej qeverisë, kështu me rabë. Por hadith, thëtë kështu, përveç hadith për komentojmë, e lekit pjesën e dytë, pra pejgamberi ka paralajmëruar alaihi salatu wassalam se do gjenë në këtë zaman. Madje ka paralajmëruar hala më shumë se kaq. Pse atë shumë do të përhapet imoraliteti zinaja. Sa që jo vetëm që do të bëjnë njerëzit hapta se zina, jo vetëm që do të bëjnë hapta zi, pa umlu edhe pa më shepe askujt. Por, do tjetë më I mirë njëri, a I cili e thëtë dikujna të shështiber pak ma në tonë, pak ma në tonë, bërë më mbash në rrugë, dejna dhe regjena që kalë dhëtë bëje. Prishet dunjaja, kiameti nuk bëhet pa prish dunjaja, nuk bëhet kiameti të qenë njerës të mirë këtë dunja dhe vëtë shumë, nuk bëhet kiameti të shkua njerëzit në gjami I madhi vogël, nuk bëhet, kiameti bëhet kër prishet njerëzit, Dhe kjesë, kur gjo, ata që në gjallë që kanë e përëtu hëllë. Krejt kja shkanë favor të shëjtanit malkuar, I cilë është zëtu, që në fillim të dënjas, se kome I lajthit, kome I hum njerëzit, atë sa mundë. Allahu në ruajtë. E sigurë se dhime vlaznia, dhime në otrat, jo vetëm se hargjojnë para, ata mund të thënjën tonë, atë është e vërtetë. Po edhe parat në dhimbe, nga se shumë mirë tha këjë ndëruari. E pëse mësë me hargjua të pare në humanizëm, në mjëqunë fund shtetit, me bëndë një fund për interesa shëqërore, të shtetit tonë,
të ndonjë shtresë shoqërore, a mjekës shëndetësia, në arsema invalida, familje dëshmorëve, shumë mjekim smundjeve të ndryshme, sa i smurit dëtërëvët me shkona për Turqia, në për vendet tjera, më mjeku më 10 ramira, 100 ramira, era, më bëndë një fund. Ka shumë mundësi, ka shumë alternativa natyrisht, por derti më i madhë se sa kjo është, zhytja në haram, marë për Evropës, këto e pas e me shku më zhytë në haramat e ndeti. Veç Allahu është i madhë, inshallah i drejta një dhe zani arabi. E që më tutja, kemi telefonat, selamu alaikum. Aleikum selam. Por, mëne. Selam aleikum për hoqën e ndëru. Do është ta një pyqje me bo. Po. Nona jemi ka një nu 3 mujtë të mëzaj dhe më thëmë para Ramazonit, që është aja e hone dhe e njëte. Po të gjoni shumë dobet, regjia. Po, aja po të gjoni tash? Tash po, urnani me pyqjen. Nona jem i ka një nu 3 mujtë të mëzaj, që është e hone dhe e njëte. Kështë të... Dikush i ka thonë që nuk banë mi një nu, po kjo i keni nu, edhe i ka thonë që i keni nu, ba dimova se nuk zinjët. Cëllë të më ka gjërë, cëllë të më... A e këptu qytjet? Vëtëm pak. Qëka e ka thue, 3 muj ka gjëru dhe të hanëm tajte? Po dhe 3 muj të mdaj që janë para Ramazanit. Po? Që janë ato të hanë dhe tajte. E të më... Atëherë pas se ka gjëru e 3 muj, për ka gjëru të hanë dhe tajte veç. Para Ramazanit. Të bësh të hanë dhe tajte? Po. Po dikush i ka thonë, s'ke bo kur gjonë, veç kene i pa bo, se s'kanë s'ke bo. E qartë është pyetja, do të mërë një përgjigjen, selamu alaikum. Alaikum. Matën e pyetjen se ka të qartë ki? Ta një u qartësu. Ja, për të qartësu. Kje se ka të qartë? Sepse me thoni ka gjirona në 3 muj dit, atë të futët e hane, hajtë, e martë e mërkure, futët 7 dit javës. Kur thush, nana me ka gjiru 3 muj dit e më dhej, këptohet, se kurse nana tona, pe ty në dhe nana e më rahme, që pjerë ti pa, se nana nanës tem, dhe shumë nana tona i kanë agjëruar 3 muaj të mëdhej nënës të pandër prej. E 3 muaj të mëdhej nuk jenë para Ramazanit, kështë ta qenë para Ramazanit? Ta shosh qështja tjetër, gabimi tjetër. Nuk ka para Ramazanit muaj të mëdhej. Muaj të mëdhej, 3 muaj të mëdhej janë Dhul Qa'de, Dhul Hijje, Muharram. Ta në 3 mujtë mëdhej, nëse ka për qëllë mërën, mërëndit. Ta në 3 mujtë mëdhej. Por, nëse ka gjëruë të hanëm tajte, është në regullë dhe nuk mund të thëtas kush në dynjan se ke boket. Jo është 3 mujtë mëdhej, por ton vitin. Sa që do? Për pos, është sënet, për pos nëse qëllën e hanëja për ajtja ditë bajrami. është haram e gjëru. Dhe 3 ditë e tjera të bajrami të vogël, është me kruh, me agjerue. Për ndryshe, jashtu në 5 ditve, agjero kur dush. Tanëm tajte. Qështja tjetër, tashma se bëni këtë pyqen, i përsharojnë pak, meselja se i ka agjeru 3 mujtë ditë, pëzon që ka agjeru 3 mujtë ditë për ditë, dhe i ka thonë të kështë ke bo kur gjë, jo, nuk është në regull ashtu me thonë s'ke bo kur gjë. Për më mirë, do të ishte me ndërprejka pak. Sepse pejgamberi Zotit sallallahu aleyhi wa sallam shkohën hadith të vërtet. Asë një muaj nuk e ka agjeruar të plot për pas muajt Ramazan. Asë një muaj nuk e ka agjeruar të plot për pas muajt Ramazan. Mësë shumë të e ka agjeruar muaj Shaban. E që është një muaj për Ramazanit. Por jo krejt. Nga kje kanë diskutu ulemaja, jurisat, fëkahat, islam, po nëse agjeron se kur kje nanë 3 muaj ditë pa ndërprerje, a thu lejo dhe pranohet, ka për atyre që kanë thonë po, për ty në bëhanifja, po ban, i pranohet. Të tjertë kanë thonë jo, sepse pejgamberi nuk e ka agjeron të plot. Andaj, ka vepur diçka që nuk është e preferuar, është me pak i bën, por jo preferuar, jo e livdushme. Jo e livdushme. Andaj nëse ka bën ona, një gjatë të tjilë, një veprim të tjilë, ka gjiru 3 muaj ditë, Allah e pas pranu dhe inshallah e pranën. Por, herëve tjera, e të ndërprejnë ka një herë. Një ditë, dy ditë muaj, tri ditë muaj, e kështu më ra. Njërë që mësë me gjiru muaj në plotë,
Pse? Sepse pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk e paska agjëruar as një muaj të plot prej fillimit deri pe hanën han për pas muajit Ramazan. Vazhdojmë me tutje, kemi telefonatën tjetër. Selamu alaikum. Aleikum selam. Urdhënonim me pyetjen. Kam një pyetje për hoxhën, nëse është e mundshme me ditë një lidh me vaksinat që po na detyrojnë mi marr apo po na udhërojnë mi marr dhe gjatë gjumove në xhamia, gjatë dersi na kanë sugjeruar imam tur që me i marr vaksinat. Po tash pyetja është çka mendon hoxha në këtë aspekt, sepse nuk dihet përmbajtja e saj, çka mund të ketë në çka ka në vaksinë dhe është të dobësh për neve si musliman apo jo. Apo i mirë që e morëm, apo i keqë që e morëm, kështë punë. Unë në realitet e ku morë. Po, së po mëjmë i kuptu se dikush për të të mere, dikush për të më të mere. Na nuk kemi qashtje me ditë përmbojtën e saj. Do të mërë një përgjigjën besoj pas pak edhe pse nësë shëruar së një avë këtë pytje. Ishte paka shumë kështë e njëjtë. Po, e kemi së qarru dhe shkurte me shprap themi, për asë me mirë të bërgjë vëllahut, asë të dhe asën, asë haqëllarë të tjerë dhe asë mjekët e tonë, dhe shumica absolute e këtë botës, nuk e dinë që shfarë përbërin kanë ato vakcina. Dhe shkjo normalje, është normalje. E dinë ata të cilët e kam prodhua. Dinë ata të cilët e kanë prodhu, e mjekët e tonë dhe haqëllarë të nuk e kanë prodhu, as politikanë të nuk e kanë prodhu, as një politikanë i shteteve të përëndimu nuk e ka prodhu. Së kanë prodhu, të kanë prodhu e që ato institutët që të cilat tashme në të njohora. Ato e dinë, se cila për vetë vetën e vetë. Por, për përbërje, din që ka, por për pasoja, edhe ato nuk mund t'jenë sigurta. Pse? Sepse mjekësia nuk është që është e fesë. Që është e të fesë gjyra që të prejnë. Tani, për shambë, ne jena e me hije që 10 ditë në vitin 1443 Hijri. Pra pas më të shekuj. Në shkëtë më thonë pas më të shekuj. Mes neve kë jemi nësët këtu, edhe mes shpallis profetik alehi salatu selam atje. Pejgamberit alehi salatu selam. Me gjitha te. Ate që ta thëmë nësët. Ta ka thane që ka qenë para 100 vjetë, a që ka qenë para 500 vjetë, ai që ka qenë para 700 vjetë, ai që ka qenë para 1200 vjetë të Ebu Hanifja, ai që ka qenë para Ebu Hanifës, Hamadi, Ibrahim në Khahiju, Alqame, Abdullah ibn Mas'udi, Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallam. Por në mjekësi nuk është është. Mjekësia shkanë me përvojë, me teste, me laboratore, gjërat do të testohen, do të provohen. Dhe këte kanë kuptuar mjekët, fort mirë, për atë gjdo i laq e testohen. Me mua e me vite. E testohen në për kryesa tjera. Dhe në këshyre efektet. Pozitive, negative. Ato që janë pozitive, me i rujt. Ato që janë negative, me i eliminu, me i evitu, me i përmirësu, në njërë që këtë jepet njëri jutë, me pasa ma pak efekte anësore. Është normalë që çdo ilaç e ka efekte anësore, kështu edhe mjekësojnë të gjithë, çdo ilaç e ka efekte anësore. Pra, nuk kërkohet për tyne me eliminu të gjitha efekte anësore, por atë sa është mundur. Problemet e këto vakcina, se pas mendimit tim gjithëherë, nuk jam ekspert, se pas mendimit tim qëndron qëto, mu qëto. Koha nuk ka qenë duhur, për me testu, mi testu këtë vakcina. Nga se pe fabrike se jenë prodhu drejt në trup njëri jut. Drejt trup njëri jut. Po ti i peja fat, por s'ka prëmë të kuan nga se njerëzit për vdesin për viruset, kështu që janë dëtëruar ata.
Ta është për mistifikun atë rëtme, se me nuk është për njerëzi. Po të kishtë pas hapsirë më gjatë, ata sigurisht do të evitanin disa pasoja për disa efekte anësore. Pra ta në mendoj, se tash më sa muaj u kaluan dhe vakcina është në treg me të gjitha kompanitë apo llojet e soja. Nëse kalon edhe që këj vit, dhe ato do të prodhohen në stop. Sigurisht se ata vinë duke permisur disa gjëra. Tash a i tregojnë, a nuk i tregojnë ndryshimet që kanë bërë, kjo mbaret për politikës që lënë ndjekin, kompanitë. Por gjithsesi, to pa to bë. Andaj nuk ka qenë mirë më gullë, por shteti pa të imponan për dëtëra. Ta është dalëm të këtë dëtërimi shteti. Për mendimin tim personal, shteti nuk bën mirë që na dëtëra në marë vakcina. Sepse shteti nuk është sigurt që vakcinat që në efektive 100%. Shambull, vakcinat e fruthet, e të qa fruthe? Po. Fruthe ka qenë një epidemi cila ka mbyt dhe kala me pasoja mire, djetra mire femija në kantë botës, qindra mire ndoshta. Fruthe kune i kara, e ka qenë së të mdekes, nëse kanë vanu për të mjeku. Madje, edhe sët ke njerës të cilët kanë met me pasoja, psiqike, shkak fruthit. Dhe më thonë, ka qenë një epidemi rëzikshme. E ka qenë, i kanë thonë kolli keq, i kanë thonë lije, këtu, i kanë disa smundje deri tek, i kanë thonë TBC-ja. Për e gjithët i kanë thonë veremi, TBC-ja. Epidemi të ndryshme, të cilat i godasin njerëzit rri dhe pleqë fëmije. Por, tash me fruthi është një smundje shumë thjeshtë. TBC-ja është për para, është dashtë 6 muaj, ka qenë vdekipruse. Vdekipruse ka qenë TBC-ja, ka shkatëru më shknit. Është dashtë më vonë, 6 muaj ditë më mjeku në spital. Tash për flasë fazin që me e menon, 6 muaj ditë. Sëhët, pa u bo një muaj ditë, pa të shërojsh për cesë mundje. Pra, në qëto smundje të cilat është vërtetuar mënyrë të prerë, shkencore, se vakcinimi është efektiv, me emër të Zotit, që bërë që s'ka kur që, por me emër të Zotit, 90%-99%, shteti mund të ndërmër masa dëtërimore të dëtërej qëtëtare. Ndërsa kur shteti nuk e dini vetë, efektin e këtyne vakcinave dhe të na obligoj neve, mendimi jam prapë për sërës, është se nuk është të drejtë të shtetit. Pra, aparati shtetëror i ka atë mundësi. Se s'lem pe dire me dalë, 500 letrën e vakcinës. Pe dire tane nuk lenë, pe dire të borës të me dalë. Por nuk e kanë mirë. Shtetit se atë obligojnë qytetarë të vetë, tonë mendej se nuk e kanë mirë. Zotë e dimë se mirë. Por nuk o mendej se nuk ka nevojë, këtë është një medicinë, nuk ka nevojë për panikë. Sepse kjo nuk ka veç për musliman, nuk ka veç për shqiptar, nuk ka veç për anglez, nuk ka veç për gjerman, nuk ka veç për Afrikë, nuk ka veç për Evropë. Po që ke epidemi në këtë botën, që të vakcina për mirë në këtë botën? Po s'ka legjik njerëzit, më që me mytë vetë vetën e vetë. Ose me i botë dëmë vetë vetës vetë me sy hapën, me sy në balë, që të popullë. Se ka bashkë të ashtu e punë. Zote hajre bartë. Amen. Allah e në arruj për që dëshërri. Amen. Kemi edhe një telefonat tjetër. Po, selamu alaikum. Aleikum, selam, rahmetullah. Por, mani. Po, kam ja bërë një pyetje hëgjës. Po. Unë e vajzat e mija, i kam detyru me shku në shkund mesme në medrejtë. Me rallë, që shenë kontë, po në fakultet atë për zgjellë drejtimin vetë. A mi ju përzgjidhë për fakultet, a me lonë me zgjidhë fakultetin drejtimin vetë, qëfarë të duin? Falemderit për telefonatën. I përshëndesim, do të bëjmë një pauzë shkurë dhe pastaj për të vazhduar me tutje me pjesën e dytë.
Vazdojmë tutje me pjesën e dytë të emisionit Rruga e Ndryshuar me profesor doktor Shevçet Krasniqi dhe me tutje linja telefonike është e hapur për të gjithë ju që dëshironi të bëheni pjesë e këtij emisioni. Dhe pyetja e vëllait në pjesën e parë ishte që vajzat e mia i kanë detyruar me shku në medrese, pra shkollën e mesme, por tash në fakultet a më ndërhyj prap apo më lan me zgjedh sipas çefit të tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Së pari, kësha lutë që me se përda këtë prejhje i kam detyru, se keqë t'i glanë. O nuk përse që ke detyru, por ti ka rritë me i bindë ato. E ka dalë me i bindë dhe me i detyru. Nga se me i bindë dhe me thonë një folë qikave, vajzave, për të mirat e medresis. Dhe që ashtu është, medresa shkolla me e mirë në Prishtinë dhe kujtojë dhe në Kosovë. Më e mira për shumë sene, më e mira për shkencë. Pas s'po ditë cëla ka dalë e rangut për matë mirave. Me, po është një element tjetër shumë rëndësishëm për nga hana e moralit e është shkollë e veçantë. Kështu që në medrese, nëzënësit, djemë dhe vajza, marrën shkencë dhe edukatë. Shkencë dhe edukatë. Për atë medreseja është edhe gjimnazi për gjithëshëm. Dhe diploma ipet si gjimnazi për gjithëshëm. Imsen landet shkencore, landet shëqërore, por dhe landet fetare. Dhe është e vetëmja shkollë, ndoshta, në këtë Kosovë, që i bënë bashkë mes edukatës dhe me shkencës. Fatkecësht, nëse dhe jemi duke vujtur këtë kombi, këtë populli, këtë kombi sepse dhe jashtë kofive Kosovës, jemi duke vujtur nga këtu dy elemente. Në përshkolla tona nuk kemi shkencë, të mirëfillt, ma dhe në përfakultete, dhe nuk kemi dhe edukatë të mirëfillt. Jemi duke pakte edukata, në ngonë. Edhe nivelli i knatëshëm i shkencës mungon. Tani, diku po pak ma shumë, diku ma pak, por në përgjithësi nivelli shkencor, akademik, në të gjitha nivellet e arsimit, nuk është i knatëshëm. A pajtojnë qëto të gjithë? Pajtojnë të gjithë, për pas ata që nuk dojnë në pranë të vërtetën. Pra, shkencë nuk ka sa dohet, edukat nuk ka sa dohet. Në medrese, ke edukat. Spako për ata që dojnë ta marrë edukatën, edhe ka dhe shkencë. Kështë që ke bimë të vajza tua, edhe ke bo mirë, por imë i detyru. Sepse të tjertë mund me thamë pastaj, që këta muslimën për i detyrujnë vajzat e vetë. E ne nuk i detyrujnë vajzat tona, as gratët tona. Fundja s'mon është me detyru. Ti e detyron, për shambull, detyron me registru, pa e se kry njëll. Dikur detyrojsh të mi thana, diçka lishka një shkollë tjetër, për shambull. Por, e ke bindë vajzen, të parën, dytën, tretën, kështu, edhe kanë shku. Tani për fakultet, le të gjedhin vetë ato. Por, me këshillu prindi, dohet edhe në fakultet. Prindi nuk bëmë e hikë dorë ndaj vajzave, po edhe ndaj djembe. Nuk përme i e këdo, të kry shkollë e mesme, të bisedu, veç antin vitin e fundi, vitin e tretë, të bisedu e për të ardhmen për fakultet. Cilë fakultet të mërëvenja i bimë shku? Më konsultu bashkarisht. E mi këqyrë, ku për shtatët, ku ka aftësi ma shumë, ku e gjënë vetë ma shumë, ku ka perspektiv ma shumë e tjeri tjeri. Dhe fundja nuk ka pa tjetër me shku në fakultet fesë, e që është fakultet së dhëmë islamet. Për dirë se ka kërë më drezën, për vjetë i kam su, për fejë, alhamdulillah, po fakultet të është i mirë, po me gjithat e, ndë një fakultet tjetër së prishpun, ose në dy fakultetit që shkemi në shumë studente, që janë tek një fakultetin ku unë e ligjeraj, kemi studentit dhe studentit cilët janë ato tek një, por janë ndë një fakultet tjetër. Kemi telefonat tjetër, nësë është në lindë, po inkadrojmë, sëramu alaikum. A dhe gjohëm i telefonata? Salam aleykum. Aleykum salam.
Po, a më dëgjojme? Po, dëgjojmë, vetëm vazhdojmë me pyetjen. Po, dha dy pyetje për Hoxhën e nderuar. Po. Një është thjesht në gjallin ku shkojmë me falë gjëmon. A është drejt me bo një njëri që nuk ka shkollë me Tirozanën, edhe me Hoxhë për shama të falë gjëmon, a do të me donë në hyzbe dërst, edhe në atë e dina na që është gabim, a është e drejt me shku masat i Hoxhë për shama, që nuk e vetë, nuk e falë vetë për zonën, po është e një njëri që nuk ka asë një ditë shku dhe që, edhe tire zonën, e dyta është e kam pas një shok, shumë të fort, ka qenë komandant i luftës, ka vdek pra pas 6 muajve, me siguri edhe Hoxha e kam dëgju për këtë rast, po vëllam që kam pas një fjallë për Hoxhës, ka thonë nuk du me hinë dhe asë me Hoxhë, asë me pap, asë me kërkon, vetë me marshu kongën e më shqipri më si më barova. Edhe me qatë kongë është e vdekën, është e kanë varosë. Ajo është i obliqë, e me siguri kam dëgju edhe Hoxha e ndërëm, e po të qështë të gjithi të jeshte, dhe se dhe ma që ta për gjami, se në shkaj e fali gjumon që, po nuk më mëjnë me dit, a muna me shku të kërkon për shamon, në rase se në kone Muhammedi, Muhammedi ka thonë që si e iknasin, ose popri nuk është iknasin, në ti nuk duke me shku në qatë gjami. A duke me shku në për shamon, kër e dhem që e një mire e piro zonën, pas e ditë shkot. Salam aleikum. Aleikum salam, faleminderit për telefonatën, një përshëndesim. Në përpunën ati komandantin nuk e kam qartë, nuk më kitojt dhe shtë të them, por se dhe që gjithë kujtë do qoftë aja i ka gabu. Ka gabu. Por, tashme e punë ka marrë fëndë. Ka gabua. Njëri u cili besën botën tjetër, besën Zotin hakërin gjallin, ditën i kiamet të gjenit në gjehname, dohet me futën dhe me varrot që shka hije. Një muslimani, nëse është musliman, apo një krishteri, nëse është krishter, apo një qëfut, nëse është qëfut. Dhe këtu kanë funksionu dhe funksionojnë. Sa të qëta përëndimort, pas të cilve ne dojnë e më qky, më qa, më qalamit, të vrapu mas tyre, sa të që shqiten se nuk janë fetar, me gjitha të, kër të vijë e vdekja, varrosen me prift. Sepse kështë e kanë të rashigu, kështë e kanë për cilë, dhe kështu dojnë të vazhdojnë. Po dhe një muslimant. Por, me zërë nuk mëjnë me shti kërkan. Hoxha nuk ka nevoj me detyru familjen, që mja falë të vdekurit të tyre gjenazën, apo me pastrua gjenazën, apo me pështjel me qefen, mja falë namazën të tjerë. Nuk ka nevoj. Nuk ka nevoj. Ne jemi për qëta. Jo nuk dojnë na. A niva mira thatë nuk dojnë. Jo nuk dojnë. Mirë. Në zdanë, në të lirë. Që është zdanë, shka në shtë në të dojnë. Vecë hoqërë mëse atë tërë një pa. Ja. Të lirë njerëzit, le të varrosin që është dojnë. Në mërmenej që kanë ma mirë se sa ne, le t'i grahin. Dikuja mërmenej që ne nuk pëdimi, prap le t'i grahin. Dikush me ndonë se ne dim, po s'ka nevoj atë që a bojnë na, prap le t'i grahin. Le t'i grahin. Sigur se gjatë kësa jetës, hala pa dikë. Me ndonë se s'ka nevoj më fale me agjiru, le t'i grahin. Me ndonë se nuk ka nevoj më lodhë, a është halal, a haram, a orakia, a lëngë, le të grahë.
mendojnë se nuk ka nevojë me çakrytë, me shderrja, me shlopja, me shqenja, me të këra. E joni është vetëm ja për cilë njëzve, ma lejke i lëlbelak. Fë dhekër, inë me antë me dhekër, lëste a lejhim dhe mos hajtër. Allahu pejgamberit vetë përta, të veç kujtaja, mësaj, për kujtaja njëzve. Ajo është dëtyra jote, jo më ja imponu. La i krahët i din, nuk ka dhe unë imponim në fejë. Ja, ma që fa. Të gërën që është dojë njëzit. Amo nuk bënë me shku njëzit, pa dit. Ja. Sepse tajna kreset neve nesër. Në dërme dhe lëgari. Ne dhe me bo me dje njëzve. E ata pas taj dhe vendosin vetë. Dhe të vendosin. Mirë. Qështja hoqës, o nuk përdi qa për e lidhë kërë se duke ka zemrun në ndë një farë hoqëja. Indërum. O zani nuk është kësht me pas shkollë me kry, me thirë. Me ka në hoqë është kësht. Se sënë bësh hoqë ti me trashigu, se kur dërvesh për i babë, baden, babaden me trashigu. Nuk ka në haqëllak trashigimi. Nuk ka. Dohet më lëmë e dirë njërës. Shkollë me kry. Në regullë, shkollë me kry dohet. Të këne në islam, nuk shkon pun të rashikimi një kja. Së mund bësh hoqë. Pa kry shkollë, pa mësu. Më e zinë, më nëshë më bë. E kje zanin e mirë, diko që atë të shtranë pak. Tingujt, rime në zanët edhe bismila, shta këngëtarët e tonë, shta këngëtarët e tonë, Mede, Dani Krasniqi, Sabra Fejzullah, po këta më të thirë zanët knaqin. Po, ta të knaqin më të thirë zanën. Po, pa ta dhe zotit marën, bëdi hava. Pa ta dhe në Allahu, bëdi hava. Po, dhe këta nuk kanë shkollë për Hoxhallak. Po, në thirë zanën, se ka dhe në Allahu që të Zatë bukur e thjetë. Ashtë dhe me thonë njërë s'ki shkolla? Jo, me thonë a knaqë, Allah që përbleftë. Në regullë, sa për më zinë, sa për hoqë, nëse hoqë asë pëlqenë, shka fali dikën tjetër. Vërejti që e kimë më spajtimet me qatë hoqë, ose thuja vlazërështë. Vlazërështë. Sepse ne, a në pësejmë hëngjëllarë, Nuk dhe të tëtë mësë nga këshillu të tjertë. Në regullë, ti këtëre unë këshillu mu. Por ta këshilla jo të një qërë pak i nivellit të dukatës. Edhe përshkak të pozitës të mësi huqë, për përshkak të moshës, ndoshtë të nësi e majri. Edhe përshkak se elementi tjetër është do këshillet me qenë, do të me qenë i nivellit të dukatës, për nërisha nuk këshilla e është, është qërtim, është kërësnim, është këta dion. Pra, këshilla, je bën lafë me hoqë. Së mundë është se kja atë gudzimës, atë forësës, më radikën, shkan këshillë. Dhe thë i këshillë, kretarit, kre imamit e kretarit. Që ke imam, qështu, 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 së përna pëlqen njëve. Ata të pysim, pëse së pëlqen, ku e në të mjetat e ti, i të i ndjenë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ose, A ka mënë si më në thjerë, që ato që bashkarësht, prezencë juve, me bëhen Allah, me besedu. Ne nuk jem të knaqëm, po përdojnë e prezencën e ju, sepse ju i një shqepat e tina. Kështu dhëtë më shku, të punë. Kemi telefonat? Selam aleikum. Aleikum, selam. Kisha një pyetje për Hoxhën, në ndruar. Po, urmanë. Në lidhje, unë jetoj në Zvicër dhe... në lidhje me fetfanë e këshirit Europian, se të Shejhi Jusuf el-Kandavi që i kanë leju, dhe me thëmë blerë një shtëpis më ka marrë në nevoj të familjarëve. Qëfar mendimi ka hoxha për këtë fetfanë, dhe në qofë se ne ecim në bastë të kësaj fetfaje, ku shë mban peshën, dhe me thëmë gjunahun e fetfasë, nëse del diçka se është gabim, apo e mbanë muslimanët, ose e mbanë, dhe me thëmë, këshili që i kanë dhënë këtë fetfanë. Kjo është e pyetja ime. Në rregull, faleminderit, ju përshëndesim natën e mirë. Hala pa bë pyetje kuptova çfarë do të thonë. Ka
ka qenë këtë pyetje disa... Po, po, këptova mirë që ka të me thonë, po nuk desha të ndërprej, në që përrejt vlau. Në ndërëm në këtë qështje kemi cekor do 70 herë, nëse nuk e të prej. Shumë herë. E kemi cekor edhe këtë fetva. Dhe kemi thonë se kje fetva, anë pëse është respektuar, por nuk është e drejtë. Nuk është e qëlluar. Nuk është e qëlluar. Me plet respekt për kardave dhe atat e tjerë të cilët e kanë nëshkruar dhe atë kanë qenë prezent. Nuk është e qëlluar. Ma dje ka për atyre të cilët nga mesi tyre e kanë kundështuar ashpër këtë fetva. Unë e kam lexuar këtë fetva, i kam lexuar argumentet të cilat janë mbështetur këta haxhallar. I kam cekur dhe kam lexuar dhe studiuar, analizuar në detaje atë sa më ka dhënë Zoti, edhe argumentet e mëhershme që këta janë bazuar në to, se fetvaja e Buhanifes, se në darul kufër, në darul harb, lejohet të marrë kamatën, dhe mendimet e tjera, dhe argumentet e tjera, përball kësaj, i kam cekur dhe analizuar për dhe shënuar, edhe argumentet e mendimit tjetër që është që janë shumica absolut ulemave, madje edhe të hanefive, shumë prej tyre, se komata është komat nuk dallon për vendet musliman dhe jo musliman. Sikur se mishi derret, sikur se mishi qenit, shtazës gordhur, sikur se alkoholi dhe haramet e tjera, zinaja, vjedhja, haramet janë haramet, pavarësisht, a bëhen në shtetin islam, në shtetin e islam. Të këtë pas parasysh, se kur ka thonë bë Hanifja të fetva, aja ka thonë për shtet lufte. E që bie, sepse ne nuk jemi, kërkosh asë në shtetë sëtë në botë nuk kanë luft në shtetet evropiane, shtetet jo muslimane. Por ka një bashkëpunim, ka një bashkëtes. Miliona musliman jetojnë në vend përëndim, miliona përëndimor jetojnë në lindje, edhe gati përse një shtetë. Kërë a folë e banife, ka folë kërë ka qenë gjendje luft e krejt. Fetvaja në luft, mbetet për luft. Edhe nëse mërë me te, i e që veçaj ka thonë pastaj. Por për të respektu mendimin e ti, ati si njeri, banife njeri shumë i dishëm, shumë i vlef, shumë i qmuar. Për të respektuar mendimin e ti, në themi po i ndërun, apo ju të tjerë që për dëni banifen, po më ndëni se dëni ma shumë dhe sa ne. Edhe ne ju bashkan gjitë më juve, hipotetikisht, kjo mbetet në raste lufte, por ju në raste pace, se djena pace, alhamdulillah. Këtë meselin ndërune kam cekur une në detaje, diku përmi 30 face, në librin tim, sfidat e muslimanëve në Perëndim. Sepse kjo është një prej sfidëm të cilët të balafaqohet. Dhe unë me ndoj bëndshëm se nuk lejohet, kamata në përëndim nuk ka arsye të lejohet, për pas nëse arrinë në një shkallë të dëmës dëshmëris, e që kemi sjellë shembull sa saherë, sikur se njeri runa zëtë nëse ka me i diqka në fetë, ose dëmë dek e ti mu, e nuk ka që ka penë për pas një birë si një alkohol, apo dëmë vdek nga uria dhe nuk ka që ka hanë për pas mishderët, i lejohet me hangër dhe atë, sa e manë shpijë të, dhe jo ma shumë. Atëherë, vazhdojmë me tutje me emisionin Rruga Ndryshuar. Kemi telefonatën e radhës. Selamu alaikum. Aleikum, selam. Por, nëni me pytjen. Dhe është ta me mëni pytje, Rrugës. Bodo mund kanë të i këtë 3 vjetë. Pini disa njerë për qështë të kërbohënë. Me prej për një këta vejkër, po dhejnë që nuk banë. Do shta me pyrë, a banë, apo nuk banë.
Në rregull, faleminderit. Çu bëhet pas këtij ju e kaloj shirin. Sa i përket kurbanit për të vdekur, mund ta ndajmë tre lloje. Lloji i parë, nëse e ka lënë testament me prej kurban. E qojmë testamentin, emanetet i në vend, ama me pare ti nëse ka lënë pare. Dhe qëtu pare për i lënë, me ma prej për vjetë ka një kurban. Me jam shkje fukare. E qojmë në vend, ku lënë testament, edhe me kush me lënë para. Lloji dytë, kjo bënd që e para. Lloji dytë, me thirë kurban për të vdekur bashkarisht me të gjallëtë. Që nënë kuptan, kur e thirë kurbanin për bajram, e bën jetë për veti, familjen tante, për të gjallëtë dhe të vdekurit e tu. Kjo bën gjithashtu. Lloji i tretë, për të cilë kanë diskutuar ulemat, e që shumë për tyne kanë ndaluar, është këtë që ka pyetur vëllau, me thirë kurban e në kas për te. Ska lanë e manetas testament kur gjë, por vetëm për dëshirës të përdo në thirë kurban për te. Këte shumë ulema e ka ndaluar, po ka për tyni që kanë liju, por shumë ulema e ka ndaluar. Abdullah ibn Barak, më bareku, ka thonë, unë mendej se ma mirë është, që të pari me dhanë fukarave. Në dhërë me ndej bashkan gjitë, më dhërë me ndej që ma mirë parët me dhanë fukarave, se sa me prej kurban për të vdekur. Argumenti më i fortë për këtë që pa them është fakti se pejgamberi alayhi salatu vesselam nuk është transmetuar sa kam lexuar dhe sa kam dëgjuar. Nuk është transmetuar se ka thirrur kurban enkas për familjarët apo për dike nga familjarët e tij që kanë vdekur. Për shembull Hatija. Po kanë ka dashur më shumë se Hatija pejgamberi alayhi salatu vesselam. Hamza. Sa është mërzit për Hamzën ka vdekë, kërë kështë vëra në luftën e Uhudit, sa është mërzitur? Ka ndekë pejgamberit, në kalabla kanë të artë familit, përmëna këta dy që i njohëm në të gjithë, kanë qërë më të njohërit për familjes tina. Ka dikon argument se ka thirë kurban për Hatijën? Vesh për Hatijën, vesh kurban për Hatijën. Ka dikon argument se ka thirë kurban për Hamzën? Nuk ka. E ta është nëse pejgamberi s'ka thirë kurban për të vdekur në vetë, alayhi salatu wa salam, që më do të me thirë? Që më do? Po jo i shkën atina sa në poj, edhe në po thimë në shala i shkën sadak. Po anda të herë, ja për njërëzë sadak. I për shtu para, ma shumë ka nevoj njërëzë për para, se sa për qëtë kurban. Ja për njërëzëve, njërëzë para për të vdekur. Bënë njetë për shpirë të vdekurit. Ani pëse ka vdekë për 13 vite baba, për 13 viteve. Atër s'ke pas në shta mundësi, tash ke mundësi, apo atër ke pas ke edhe tash, dhe për vjetë e jep nga një sadaka për babën të. Bajrama, në Ramazana, dimi të averës, a kur do qoftë. Kjo është madhështi. Zdo vitë me dhe sadaka për babën e për namën e. Po. Jemi ke një fund të emisionit, kemi një pyetje me SMS të të a lejohet të punojmë në sigurimin e një kazerme në Gjermani si polic? Pyetja do të ishte më e mirë, a lejohet të punohet si polic? Kaq, tani punon kazerma, punon burg, punon trafik, sa mirë tha, a punon në rrugën e kufinit, a punon, ajo punë e vogël pastaj natyrisht. Sepse të ka shumë sektor që policia dohet ai detyrë tyne. Sigurimi është, vetë fjala sigurim, është në kompetencat e tyne. Dhe ta në përgjecë. Muslimani lejohet të punoj si polic. Lejohet të punoj si polic, me gjithë disa vrejtja, për disa gjërat të cilat nuk janë të mira për te. Për shambull, thëm pak më herët, kur falim për ata dy llojet që për gjehnem live. Ta shmekon polisin një shtetë, zullëm qarë, ku e përdur policin për mërej njerëzit pahak, pa të drejtë, me tërturu njerëzit, fështiro kipu.
Kjo është ngjajnë shumë një ushtar, i cili shka një ratë me shërbi vatanit, me shërbi siguris, ku të qohtë, në vendin e vetë dhe jashtë, ku të nevoja, por të partë, liderët e tina, po komandantët e tina, ku dijonë, i ordhërin me shtina për në civil. Për çfarë drejtë me vra një, çfarë të bëjnë njerëz me vra? A veç janë të racave, të ngjyrave, veç i përkasin, nuk janë tonë, të janë palës tjetër, çfarë do të qofshin? Gjëna është ajo, po njerëz janë ata. Nuk na ka çu Zoti në vend këtë dënjë më marr shpirtin e njerëzve. Ne na ka çu në këtë dënjë më ruaj shpirtat e njerëzve. Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Ai cili e shpëton një shpirt, ose më shpëtu, bën njerëzimin. Ta shkë armë në dorë, shka vran njerëz. E jo, vallahi s'po vras. Për çfarë punë është timbor, kështu në valla kur dush. Por kjo nuk do të thotë që njeriu nuk bën më të qenë ushtar, nuk do të thotë që njeriu nuk bën më të qenë palec. Pra këtu ka raste ku janë në siklet, sigurisht. Por në përgjithësi, si profesion, unë nuk e shoh se është haram me punu si polic. Nuk e shoh. Atëherë ka shpërsonte, faleminderit shumë. Faleminderit. Shikoj të nderuar, deri në takimin tonë të radhës, më mbetë.